Përshëndetje Euronews Albania, përshëndetje për ju dhe për të gjithë teleshikuesit. Kam kënaqësinë e madhe të ndaj me ju një sukses modest në art këtë vit. Këtë vit mora pjesë në festivalin e artit që organizohet nga Muzeu dhe Galeria e Artit të qytetit Nanitën, ku unë edhe banoj. Këtu në Angli. Një prej punimeve të mia të tituluara Happy Thought, mendimi lumtur, në kategorinë e abstraksionit, fitoi çmimin e parë në abstraksion, si dhe këtë trofej që po mbaj në dorë, që i jepet punimit më të spikatur abstrakt. Dhe këtë trofej e ndaj me gjithë bashkëdhjetarët e mi. Gjithashtu, pata kënaqësinë e madhe të marr pjesë në kategorinë e portretit me një portret klasik të titulluar Anastasia, bija ime. Një portret shumë i dashur për mua. Jo vetëm ka një e dua këtë portret sepse është portreti i bijës ime, por në të njëjtën kohë është një portret në të cilin unë kam dashur që të ndërthur, që të prezentoj atë lidhjen midis njerëzores dhe hyjnores. Dhe her pas here, ashtu si kur se bija ime në këtë portret i ngresu drejt qiellit, drejt hyjnores, leti ngrejmë sytë drejt hyjnore, sidomos në një kohë kaq të vështirë si kjo që po kalojmë jo vetëm që po kalon jo vetëm Shqipëria, po mbar bota. Në këtë kohë dëshiroj që ti inkurajoj të gjithë prindrit shqiptar që të inkurajojnë zhvillimin kulturor dhe artistik të fëmijëve të tyre, sepse populli shqiptar është një popull shumë i talentuar dhe mendoj që sa më shumë të investojmë në këtë drejtim, aq më shumë ne do të shikojmë bukurinë e talentit shqiptar.